Pas vakteve të rënda kalorike të festave, trupje ka shumë të nevojshme të vinë në vete, duke konsumuar ushqimet shëndetshme si një diet detoks pas festave. Një diet pas festave është të nevojshme nëse keni të pruar pak dhe nuk keni qenë kujdeshëm me sasin e kalorive të lejuara. Një pri ushqimeve më të mira pas festave të fundvitit është avokadoja. Ndihmonë në mbrojtjën e qelizave dhe favorizon detoksifikimin e mëlqisë është gjithashtu e pasur me vitaminën E, cilja luan të njëtin funksion, duke bër avokado një ushqim perfekt pas festave. Filojnë i ditë të nduaj me ujtë ngrot e limon për të nëzitur hidratimi dhe stimuluar tretjen pas festave. Limonët kanë shumë benefite për shëndetin dhe hidratimi është shumë i rëndësishëm. Ndërperimet nuk mund të mungoj brokoli, spinaci dhe lulilakra, nga se përmbaj një grupë substancash kimike që e vetën favorizojnë të toksifik por përmirsojnë sistemin imunitar duke mbajtur lark ftohjen dhe gripin. Gjithashtu qaj i gjelbër para dhe pas vakteve, ndihmon për të mbajtur të fort metabolizmin dhe favorizon tretjen. Edhe qaj i finokut është një zgjedhje e mirë. Mos haroni gjithashtu sportin dhe aktivitetin fizik. Evitoni ushqime të rënda si mishi kuq, sheqernat e tepërta, bulmetin, përkosi edhe një vezë e zirë nuk bëjnë keqë. Lëngjet dhe supat e perimeve të bëra në shtëpi janë një ide e shkëlqyer.